Që, ju që nuk dini, dhe thot nuk di. Kemi pak një komunikim tjetër në WhatsApp ndërmjet jush dhe zotit, jo jo foto 19, zotos. Kjo është? Po. Kjo është ekskluzive për emisionin tuaj. Hajde Sport, kjo është për herë të parë. Hajde Sport, hajde. Fol, ju i thoni zotos. Zotit thot ju, hajde Sport, hajde, ju i thoni. Fol pak tek ministria dhe përgatit një shkres për Ministrin e Financeve dhe të Energjisë, që vendimi bashkime bashkis Kavaj bie në kundërshtim me kontratën e koncesionit. Faleminderit zemra, zotë ju thotë, okej. Okay. Po, çfarë ka të jashtëligjshme atë? Jo, më nuk është çështja e jashtëligjshme, problemi është ju drejtoni gjithë operacionin dhe ju ata tjetër thoni nuk dini gjë. Po ju thoni nuk dini gjë. Ju thoni që nuk keni informacion, ndërkohë jeni ju që jepni urdhrat, jeni ju që vendosni se ku kush paguan për dherat dhe kush jo. Jeni ju që dini detajet financiare. Ju lutem një përgjigje. Ku kanë shkuar 71 milion euro, zoti Mërtiri? Se incinerator në Tiranë nuk ka. A mos ju ka kërcnuar njëri, zoti Mërtiri, sepse mua më bën shumë habi që ju dilni këtu sot në këtë intervistë dhe thoni dua të jap dëshminë time për spakun. Kryu jeni fare, mirë mund vini, mund t'jepni dëshminë tuaj, mund të rrëzoni, mund të ankimoni dhe kërkesën e spakut për arrestin tuaj dhe mund t'jepni dëshminë tuaj. A jeni ju në presion, zoti Mërtiri, për këtë deklaratë që po bëni sot, se deri më tani nuk keni thënë asgjë. Keni mbi një orë gjysmë në emision dhe nuk keni thënë asgjë. Po çfarë doni juve që të them unë, se s'po kuptoj. Të vërtetën, zoti Mërtiri, që ju e dini mjaft mirë, ju jeni një njerëz sot që e dini shumë mirë të vërtetën e incineratorit Tiranës. A të them unë çfarë mendoj, zoti Mërtiri? Që unë jam i bindur që këto 130 milion euro, 30 jetë pas ke investuar si pas administratorit tuaj me gjithë se s'ka incinerator, nuk janë të kjo. Se nuk firmos të Edi Rama dhe Rënvelia 16 VKM brenda ditës që ju të merrnit 100 milion euro fitim. Dhe vetëm 30 investoshim për një gjë që prapë nuk ekziston. Nuk ka shqiptar që e beson, zoti Mërtiri, është drejta juaj ta pohoni ose jo, se Edi Rama firmos 16 VKM brenda ditës që në finale ju të fusin 100 milion euro në gjep